Dëshirojmë të shprehim mirënjohjen tonë për angazhimin e përkushtuar dhe qëndrimet e drejtë për drejta të përfaqësuesve më të lartë të komunitetit ndërkombëtar në lidhje me Qor Sokakun ku e ka zhytur vendin Saliu, duke tjetërsuar vullnetin e popullit shqiptar në tavolinën e Ristanit. Bashkimi Evropian foli qartë e në të njëjtën linjë me raportin e fundit të Odirit, ku theksohet paligjshmëria e vendimarrjes KQZ-s me të ashtu quajtura votat hedhura gabimisht. Bashkimi Evropian nënvizoi gjithashtu se për shkak kësaj situate, zgjedhjet nuk përmbushën standardet e njohura ndërkombëtarisht për zgjedhje demokratike. Ky është një hap dramatik pas në rrugën e vështirë të demokratizimit të vendit. Anullimi vizitës nga ana e presidentit Komisionit Evropian Barroso, qëndrimet e qarta të BE-s të shprehura nga baronesha Ashton dhe komisioneri për zgjerimin Stefan Fylle, tregojnë se Shqipëria në vjeshtë do të humbë një tjetër shans për të marrë statusin e vendit kandidat për në BE, në rast se paligjshmëria që dominon procesin zgjedhor nuk ndalet nga një vendimarrje në përputhje me kuadrin ligjor ekzistues dhe gjetjet e raportit të Odirit. Vendimarrja e paligjshme dhe manipulimi në tavolin i vullnetit të popullit nga ana e KQZ-s nuk shënon fundin e këtij procesi. Jo vetëm populli shqiptar, por edhe partnerët ndërkombëtar, siç e kanë deklaruar në vimësi, do të ndjekin nga afër plotësimin e procedurave të apelit dhe publikimin e rezultateve përfundimtare në mënyrë të ndershme, transparente, të pavarur dhe në përputhje të plotë me kuadrin ligjor ekzistues. Ne bashkohemi me apelin e komunitetit ndërkombëtar që kolegji zgjedhor në punën e tij të udhëhiqet nga ligji dhe të mos dorëzohet përballë presioneve të pushtetit. Kolegji zgjedhor ka detyrimin përpara shqiptarëve dhe partnerëve ndërkombëtar të vendos drejtësi aty ku katër përfaqësuesit e pushtetit në KQZ shkelën çdo ligj e norm demokratike, duke shpërfillur vullnetin e popullit dhe thirrjet e vazhdueshme të Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimit Evropian, OSB Odirit dhe gjithë miqve të Shqipërisë. Kolegji zgjedhor ka përgjegjësinë historike për të rikthyer sovranit dinjitetin dhe Shqipërisë perspektivën evropiane. Faleminderit.